Do të bëjmë pyetje. Tani, ato materiale zjedhore që kanë ardhë, do rinë të paketuar apo do shqepen? Apo në Shkodër, unë ditë them ato që kanë në Shkodër, pasaj gjithë se cili nga kryetarët e bashkive di vetë më mirë. Po, dhe kaftuar nga... Po, e drejtë. Në Shkodër, asë njëra nga këzazët nuk ka funksionuar asë një ditë. Që do të thotë në zyrat e këzazëve, njëra nuk është mbledhur, në njërën nga këzazët, asë njërë herë nuk është mbledhur një trupe tilë, ish këzazëja. Kanë filluar të mblidhe në dy të tjera, në dy shkollat të tjera, ku kanë hyrë në mënyrë të autorizuar, sepse unë kam pasur një komunikim me shkrim qoftë me KQZ-n, qoftë me institucionin e prefektit, apo dhe me policinë e shtetit, duke e bërë me dije që ndrimin administrativ dhe ligjor për kundrejt një procesi farsë, dhe janë angazhuar më pas që të merren me këtë punë kur kishin ngutin për të mbritur dhe kanë ngutin për të mbritur 30 qershorin. Me këtë dua të them që KZZ-t, ish KZZ-t, edhe në kuadrin e një dekreti që ishte në fuqi, nuk funksionuan dhe nuk kanë funksionuar. Okay. Si të tilla, do të thotë që në ato ambiente, edhe në ata pak ambiente ku ato presupozohet se duhet të funksiononin, nuk ka materiale zgjedhore. Keni dëgjuar për një... Nuk ka materiale zgjedhore. Takim të momentit fundit eventual me kryeministrin aktual, nga në opozitës bashkuar një takim... A kam dëgjuar unë? A keni dëgjuar? Që fri... Ate, po të ndimojmë i pyte më komplekse. Për të lutëm. Ate, fritet se, me data 27, sot jemi data 24 qershor. Pra pas 3 ditësh, do ketë një takim shumë të rekomanduar. Nuk është si e 17 pajit i 2017-ës, po midis zotit Lulizin Basha dhe zotit Edi Rama. Dhe që, në kushtet në të cilat jemi, ne jemi përballë një problemet të madh moral, shoqëror, edhe politik.